Zoti Guri, e fundit do kandidoj Beleri për eurodeputet, apo sepse është përmendur shumë emri Belerit, Pirodhimës? Pirua po... Pirua do garoj. Pirodhima po është përfshin listë, por zoti Beleri unë ka përshkull, unë personalisht dhe si që klimën në Maksimu, pra vetë Miqotakis është shumë skeptik në kandidimin e zoti Beleri, për vetë faktin sepse është një, ta themi, një levizje që do shumë maturisë sepse mund të kthehet në bumerang, për vetë faktin se mund të përdoret politikisht, por nëse kjo përdoret politikisht dhe kalon çështja në Bashkimin Evropian mund të kthehet bumerang, duke mos sjell atë rezultat që pret demokracia, ndërkohë që ka shumë figura tjera dhe për shkakun zgjedhjes së Dhima si kandidatur, do ishte një zë shumë i fuqishëm që do përcilte problematikën e minoritetit dhe jo vetëm fare mirë në Bashkimin Evropian. Sepse nëse Greqia do të vazhdojë të lozi me kartën e nacionalizmit, siç ka vepruar të paktën në fushata të ndryshme, do identifikohet si urbanizimi i pra urban i tjetër i Bashkimit Evropian si Hungaria. Pra këtë frikë i shmanget dhe i trembet zotit Mitsotakis.